Unë kam qenë gjithmonë i mahgjepsur nga yjet enorme të pafundit, planetet, galaktikat dhe çdo gjë tjetër në një vend që ne e quajmë univers. Pasioni im është shkenca dhe astronomia. Kosova, vendi ku jetoj, nuk ka një fushë të veçantë për të studiuar astronominë. Shumica e popullsisë është në moshën 30 vjeç, ndërsa të rinjtë e vendeve të tjera kanë mundësi të mëdha për të vizituar dhe të shkëmbejnë ide dhe përvoja me kolegët e tyre. Të rinjtë në vendin tim munduan për liberalizimin e vizave. Pyes vetëm se ku do të jemi në gjendje për të vizituar vendet e Bashkimit Evropian. Përmes teleskopit, yjet duken të jenë brenda mundësive, por në realitet ato janë vite dritë lartë.